Këtu jemi tek stani i dytë i malit të shkëlzenit, ku ndodhet familja e Zenel Memis, i vetmi mbetur në mal. S'ka asnjë stan më këtu, ha? Vini vetëm. Wow. 35 kanë qenë? Po, 35 tona. 35, vetëm këtu. E fshatit, që kënë në Anglijë? Gjithë atje. Gjithësi, po. Kem qenë bra 2 vitesh. Ke qenë në Anglijë? Po, kom qenë një 2-3. Na të regojër. Ja, një ishte. Më mirë atje apo këtu? Për neve heqë. Për neve, ja. Nuk të pëlqeu, ja, nuk jetoj e do të ato. Ela si klim, ela si gjumë, ela si ta dita. Me vështërsi për neve, kurse këta u pëlqen. Egzofshin. Tani ti që i afër malit shkëzenit, ka hetë sjeta më mirë se sa tjerve? Po tjetër, në tunën.